Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha shfrytëzoi mbledhjen e grupit parlamentar për të theksuar se aksioni i opozitës në kuvend do të përqendrohet tek lufta kundër oligopoleve, të cilat sipas tij janë sfida më e madhe për tregun shqiptar dhe arsyeja e rritjes së çmimeve për qytetarët. Veçse detyrimi ynë është të identifikojmë institucionet e korruptuara të cilat i kanë futur në xhep oligopolet, se ka një ligj për mbrojtjen e konsumatorit, se ka një zinxhir institucionesh për mbrojtjen e konsumatorit. Është në detyrimin madhor të Partisë Demokratike të ndërmarrë një luftë frontale. Ai nënvizoi se oligopolet nuk janë vetëm ato të hidrokarbureve dhe naftës, por përfshin edhe produktet e shportës. Ndaj dhe aktualisht problem madhor është nafta, se është impreft, por duhet të jemi të vërtet, po kaq problem është kafshata, sheqeri, orizi, mishi, të gjitha këto janë oligopole. Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama si një dëshmitar të rrem dhe ngrihet pyetjen sepse SPAK nuk e therret për të dëshmuar, kur deklaroi disa javë më parë se Karçana jetonte me qira. Tati që e ka marrë shofer dhe e ka bërë zëvendës drejtor të përgjithshëm, del se zonja ka 2 vila në Palas dhe 1 vilë në Qerret dhe apartamente në Tiranë. Çështja shtrohet, a thirret në skap ky dëshmitar i rrem që mashtron shqiptar dhe u thot se ajo ajo është kaq e varfër sa që banon me qera. I njohur për aktet e mizogenisë dhe brutalitetit e tij. Ç'e shtyn atë të bëhet avokat i mirëlindës? Berisha tha se kryeministri Rama ka hedhur në lanë ëndrrën europiane të shqiptarëve, ndërsa thekson se procesi i integrimit është bllokuar për shkak të korrupsionit dhe shkatërimit të sistemit drejtësisë. Është hedhur në lanë. Edhe një herë, faqësues të Bashkimit Evropian kanë sqaruar se nuk është votuar i bari për Shqipërinë. Dhe ata të cilët duan të paraqesin Shqipërinë sikur është votuar, ata s'kan respektin më minimal për veten e tyre, mashtrojnë popullin, mashtrojnë shqiptar. Jo, nuk është votuar dhe nuk mund të votohet. Në fund, kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha bëri thirrje për mobilizim qytetar dhe pjesëmarrje në protestën e paralajmëruar me 17 prill, si dhe për forcimin e strukturave të partisë përmes anëtarësive të reja.